Nureddin Dumani, një nga bashkëpunëtorët më të rëndësishëm për momentin që prokuroria e posaçme ka në dorë, kanë nxjerrë emra të tjerë. Këtë herë ka përmendur ish funksionar të administratës publike. Ish zyrtari që dikur ka drejtuar komunën Karin në zonën e Peqinit është duke u verifikuar nga prokuroria e posaçme SPAK, pasi ka të dhëna domethënëse se shtëpia e tij ka shërbyer si bazë për fshirjen e makinave të vjedhura që përdoreshin për vrasje nga grupi kriminal i Nureddin Dumanit. Bashme ish kryetari në komunës Karin Dumani ka treguar për prokurorët se protagonist ka qenë edhe vëllai i tij, i cili në vrasjen e marsi 2020 Dorian Shkozës dhe Angelo Avdis, kanë ndihmuar njërin nga dy autorët Elio Bitrin të largohet pasi ky i fundit braktisi makinën e krimit në bishti i zhurit Rogozhin. Sipas burimeve nga SPAK, ish kryetari i komunës dhe vëllai i tij përmendet në dy momente nga Nureddin Dumani. Atë të vrasjes së Emiliano Ramazanit ose siç njihej ndryshe si Ili Elbasanit të ndodhur në 20 korrik 2020 dhe vrasjen e dy fishtë Dorian Shkozës dhe Angelo Avdis të ndodhur në 2 mars 2020.